ishte një vizit shumë e vështirë, për arsye sepse është një rast i pangushëllueshëm, një tragjedi e jashtëzakonshme, tepër trondice, për çdo familje shqiptare, për çdo prind, për çdo babë, për çdo nën, aq më tepër për familjen Avdijaj, për babain që përjetoi këtë tmerr aq pranë, për vllain e vogël, për të gjithë, për gjyshin i cili mezi e kishte pritur mbesën që ati të regonte se e kishte përmirësuar gjuhën shqipe, dhe të më kaq po dhe ti bënte shqiponjën, për të tërë. Është një rast i pangushëllueshëm, pavarësisht se jam impresionuar nga forca dhe nga karakteri i kësaj familje vërtet jashtëzakonisht fisnike edhe shqiptare. Për arsye se është një tragjedi që nuk ka asnjë lloj justifikimi nga askush. Nga autori i gjeshëm që e kam parë të tërë, por edhe nga shteti, nga qeveria, nga bashkia, pasi ekziston një legjislacion për sigurinë në plazhe, i cili nuk është respektuar në asnjë element të tij. Dhe është një vrasje e paralajmëruar, sepse ka ndodhur raste të tilla edhe më përpara. Ashtu sikurse ka ndodhur edhe para pak kohësh plagosje, që për fat mirë nuk kanë përfunduar me pasoj fatale të vdekjes, dhe askush nuk e ka vënë ujë zjarr. Një papërgjegjshmëri totale. Dhe më rënda, në moment që duhet të shfaqet pendesa, reflektimi, por edhe marrja e vendimeve të qarta, distancuese nga të gjithë drejtuesit e papërgjegjshëm, të gjithë ministrive apo të bashkisë përkatëse, në të njëjtin moment na shpallet se Shqipëria qenë ka si vjet e para në rajon përsa i takon sigurisë plazhit dhe përsa i takon turizmi. Nuk ka tallje dhe fyere më të madhe për të gjithë popullin shqiptar i cili e ka përjetu këtë tragjedi të jashtëzakonshme të familjes Avdije si një tragjedi të vetë. Kuptohet. Duke u nisur nga ky rast dhe nga rastet e tjera që janë shënuar javët e fundit, po dhe vitet e fundit, dhe nga deklarata e Zotit Lesha, ish ministri i brendshëm, i cili deklaroi që Bregdeti është i zbuluar nga kontrollet, a do kërkoj opozita dhe Partia e Lirisë një rishikim të vendimit për lundrime në pjesë shqiptare të... Kjo është gjëja më e vogël, por nuk është ky problemi. Vendimi është aty dhe nuk është zbatuar. Sepse këtu nuk zbatohet kushtetuta. Sepse këtu nuk zbatohet ligji. Sepse këtu ligjin e bëjnë të fortë. Dhe ajo pamje e latashme që ndodhi atje është pamja e vërtet e një shteti brutal dhe të papërgjeshëm me qytetar të thjeshtë edhe të pambrojtur, të cilët rrezikohen pikërisht nga papërgjeshmëria, brutaliteti i shtetit tyre. Do t'i bashkoni protestës ditës së sotme, zoti Meta? Çdo qytetar duhet të bashkohet kësaj proteste, jo vetëm për të shprehur solidaritetin me këtë familje fisnike, por njëkohësisht për të parandaluar ngjarje të tilla në të ardhmen, sepse nuk është e para që ndodh për shkak të përgjegjshmërisë së zyrtarëve të shtetit. Kemi pasur e fatkesi të tjera dhe më njështë të japim fund gjithë tyre fatkesive dhe të kemi shtetin që parandalon
shtetin që mbron qytetarët e tij, të gjithë duhet të jenë sot në këtë protestë. Do të merret edhe një pyetje. Drejtori përgjithshëm Kirgjistanu shkarkoi gjithë zinxhirin e drejtorëve të këtij migracionit në Lor. Mendoni se përgjithësi do të dalin vetëm tek efektivët apo do jenë institucione të tjera që kanë përgjithësi për këtë rast, por edhe për raste të tjera? Minimumi të gjithë ministrat përgjegjës për zbatimin e vendimit të qeverisë duhet të fshihen dorëheqjen ose duhet ishin shkarkuar me kryeministri bashkë me kryetarin e bashkisë ku ka ndodhur kjo ngjarje kaq herët.